Fatkesisht, situata zhvilluar më paradit është një situatë shumë e rëndë, por realisht në këto situata kemi pa edhe më herët jonë qatë shkollë. Degradoj situata kur ministrat e sulmun deputetin, se aktet e performancës me ujë na kemi pa kryeministrin aktual të i gjujt krejt deputet të qionë me ujë, me gaz, e me sprej kryeministrin ftyrë, kur kush se ka sulmu me shishe ftyrës, kur. Pra, ministrat në vazhdimësi janë sjellë dhunshëm ndaj deputetëve. I kanë shoh, i kanë ofendu për i vendit. Kam kërkuar disa herë që më marr ndaj ministrave mos. Me i preashtu prej sancës, sepse ky është në fund fundit vendi i deputetëve. Nuk ka ndodhur, fatkesisht sot e kemi pa këtë situatë. Nuk është mirë që sa të mu përsërit sot çaj situatë, ndoshta është mirë me dhon pak kohë kësaj pune me kështu situatën me thirr sancën nesër ose mbas nesër dhe a vet koha i ullë gjakrat edhe masanej shkoj me një seancë ma normale. Për momentin nuk po doket që ka me pas kushte për seancë normale, pra ndaj të mos vazhdojmë me tensionim pa nevoj, sepse nuk ka diska që duhet me utrajtu me kaq urgjencë. Faleminderit.